very much. I give the floor now to... Donë se pjesmare se ishte edhe më parë Kosova për herë të parë, mori fjallë në Asamblejnë e Këshillit të Evropës, institucion në të cilin synon antarësimin. E mbjetuara e luftës së fundit në Kosovë, njëherë është nën kryetarja e kuvendit, Saranda Bogujevci. Deklaroj se Kosova qëndron me Ukrajinën dhe popullin Ukrajinas për balë agresionit rusë. Tani duke qenë se kjo është hera ime e parë që i drejtohem seancës plenare, do të doja të ju them kolegëve të mi Ukrajinas dhe gjithashtu poplit të Ukrajinës se mendimet, zemra tona dhe lutje tona janë me ju. Ne i dim shumë mirë se çfarë po kaloni. Unë vetë jam e mbijetuar e një masakre gjatë luftës në Kosovë. Ajo shtoi se Kosova dhe i gjithë Ballkani perëndimor janë pjesë e Evropës. Ne si Kosovë dhe të gjitha shtetet e Ballkanit perëndimor jemi Evropë dhe nuk mund të ketë të ardhme tjetër për ne, vetëse të jemi pjesë e familjes evropiane dhe të BE-së. Në anën tjetër, deputeti Ukrainës Oleksi Honcherenko në shenjë falënderimi dha një mesazh në gjuhën shqipe. E Kosova është Evropë. Ai u bëri thirrje vendeve që nuk e kanë njohur Kosovën ta bëjnë një gjë të tillë. Fjalimi Bogujevcit mori mbështetjen e shumë përfaqësuesve, përfshirë atyre të Britanisë së Madhe dhe Holandës. I mirë pres ata si folos në kuvendin tonë dhe në këtë debat sot, dhe shpresoj se mund t'i mirë presim ata si shtetë antarë në një të ardhme jo shumë të largët. Qeveria ime e mbështet antarësimin e Kosovës. Ajo nuk mund t'i sjell asgjë tjetër përveç përfitimeve në aspektin e të drejtave të njeriut për popullin e Kosovës që të jetë antare e plot e kësaj organizate. Ndaj tyre ka reaguar përfaqësuesi i Serbisë. Një vendim i mundshëm për ta shqyrtuar një ofertë për antarësim në emër të autoriteteve të përkohshme të veçeverisjes në Prishtinë, që aplikohet si ashtu quajtura Republika e Kosovës, mund të jetë një thyerje e qartë me këtë praktikë të kaershme. Me 12 maj të këtij viti, Kosova aplikoi për antarësim në Këshillin e Evropës.